Elia u abit kur i tha doktori që Amos Zaharia tregon kujt i ka ngjarë Geraldina e vogël. Elia Zaharia dhe Princ Leka në 22 tetor u bekuan me një vajzë e cila u pagëzua me emrin e stërgjyshes së saj Geraldine. Lajmi i lindjes së voglushes bëri jehon edhe në mediat e huaja, që shkruajtën për ardhjen në jetë të Geraldinës 4 vite pas martesës së Elias dhe Princit Leka. Ndërkohë, pas 3 ditësh Elia Zaharia publikoi në rrjetet sociale fotot e para familjare por pa zbuluar portretin e të voglës. Ndërsa vllai i saj, Amos Zaharia, ka zbuluar ditën e sotme se kujt i ngjan voglushja. Ai ka treguar se Elia ka mbetur e mahnitur kur mësoi se vajza lindi në të njëjtën datë kur mbretëresha Geraldine është ndarë nga jeta. Është një ndjesie paprovuar dhe papërshkrueshme. Është e vockël, shumë e mirë. Kur e pash për herë të parë Geraldinën e vogël, ka qenë kaq e vogël, tregon me duar. Ajo ka lindur në të njëjtën datë kur mbretëresha Geraldine u largua nga jeta dhe kur i tha mjeku Elias datën që kishte për të lindur u habit. Buzët i ka si Elias, ka lindur me buzët rasha, por kam përshtypjen se është vajzë dhe do të ngjaj lekës. Është bionde me sy bojqell, ka treguar Amosi.